Partia Demokratika në në Komisionin Ankesave dhe Sankcioneve, regjistrimin e kandidatit të Partisë Socialiste për bashkin Malakastër Qerim Ismailaj. Kujtojmë që gjukata e posaqme kundër korupcioni dhe krimit organizuar e dënoj me 6 muaj Burg Ismailajn në shkurë të këti viti për falsifikim të dokumenteve për shkak se kishte fshehur në formularin e dekriminalizimit një dënim 3 vjet në Greqi për akte dhune. Më herë, sekretari i përgjithë shumë i partiz demokratike, Gazmet Bardi, akuzoi Komisionin Qëndror të zgjedjeve për anashkalim të ligjit të dekriminalizimit për kandidatin socialist Qerim Ismailajnë. Si pas ti, KQZ nuk duhet a kishtë të registruar për zgjedjet vendore të 14 majtë.